treguesit në luftën kundër drogës sot janë 32.8% më shumë dhe më të larta përsa u takon vepra penale të goditura, nga 548 që ishin në 728 vepra, dhe është rritur forca goditse me 26.5% sa u takon autorëve të veprave penale të goditura, nga 679 në 859 autorë. Sasia e drogës kapur marijuan është 31% më e lartë, nga 14 ton në 19 ton. Sasia e kokainës kapur 750% më e lartë. Nuk mbetet asgjë tjetër që në emër të deputetëve të mazhorancës në komisionin hetimor, në emër të deputetëve të mazhorancës në Kuvendin e Shqipërisë, ti them faleminderit çdo punonjës policie të angazhuar në këtë përballje me krimin organizuar dhe me çdo lloj formë të krimit në vend. Në këtë moment kemi një provë të plotë se të gjitha lëvizjet në policinë e shtetit, vendosja e këtij ministri i cili punon me një neglizhencë fatale në punë, me një lëshim skandaloz të punës, vendosja në kryet policisë së njerëzve pa arsimin për katës, pa gradën për katës dhe pa përvojën për katë, ka sjellë sigurisht këtë pasojë. Pra, ka përgjegjësuar të gjithë tregusit e kriminalitetit në vend. Nuk mund të mohoni që tritolet kanë bërë kërdin dhe të paktën publiku është i njohur me gjithë të situatë. Nuk mund të mohoni që po transportohet drogë nga toka, nga ajri dhe nga deti me tonelata. Dhe kjo nuk është një situatë që ju nderon, as nuk është për të lavdruar, as nuk është për të duar trokitur.